Policia e Kosovës sërish ka gjetur armatime në Banjsk të Zveçanit dhe beson se ato kanë qenë atje që nga sulmi që ndodhi në shtator të vitit të kaluar. Sot gjatë ditës kemi zhvilluar një kontroll shtesë në hotelin Rajs Kabanja dhe kemi gjetur dy jelek antiplumb, Kalashnikova AK-47, 8 karikator me fish dhe disa pajisje të tjera ushtarake, tha për Radio në Evropa e Lirë, zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani. Më 24 shtator të vitit të kaluar, një grup i armatosur serbësh e ka sulmuar policinë e Kosovës në Banjsk, duke lënë të vrarë rreshterin Afrim Bunjaku. Në shkëmbime sipër të zjarrit janë vrarë edhe 3 sulmues, që atëherë policia disa herë ka gjetur armatime në Banjsk të Zveçanit, por edhe në pjesë të tjera të Veriut të Kosovës, të banuar me shumicë serbe. Përgjegjësinë për sulmin e ka marrë Milan Radojčić, ish nënkryetari i Listës Serbe, partisë kryesore të serbëve në Kosovë, që gëzon mbështetjen e Beogradit. Për sulmin Kosova fajson Serbinë, por Beogradi mohon se ka gisht në të. Ndryshe hoteli Rajs Kabanja, ku policia tha se kreu kontrole shtesë më 16 gusht, në fund të vitit të kaluar është marrë në menaxhimin e Agjencisë Kosovare të Privatizimit.